Teksa gjithashtu do doja të ndaja edhe lajmin sa i takon miliardave për të cilët flitet 6 miliardët e Bashkimit Evropian për Ballkanin. Kosova e Serbia nuk do të marrin asgjë në rast se nuk kanë një ecuri pozitive në dialog. Kjo është deklarata e dhënë. Ministrat e financave nga Ballkani Perëndimor do të takohen javën e ardhshme në Shkup për planin për rritje ekonomike në vendet e rajonit në vlerë prej 6 miliardë eurosh, të cilën dje e prezantoi Komisioni Evropian. Kur bëhet fjalë për Serbinë dhe Kosovën, ekziston një parakusht për marrjen e fondeve në lidhje me procesin e normalizimit të marrëdhënieve. Edhe Serbia, edhe Kosova do duhet të punojnë veçmas për përmbushjen e kushteve për normalizimin e marrëdhënieve dhe nuk do të ketë fonde për ta edhe nëse zbatojnë reforma që nuk kanë përparim në dialog. Prandaj, për Serbinë dhe Kosovën, parakusht themelor është normalizimi i marrëdhënieve për të siguruar fonde. Nëse njëra pali plotëson kushtet paraprake dhe tjetra jo, burimet financiare do t'i kalojnë vetëm njërës pal, pra asaj që plotëson kushtet. Pagesat në kuadër të planit 4 vjeçar janë planifikuar çdo 6 muaj, teksa kësti i parë pritet të jetë në vlerën e vitit, në verën e vitit të ardhshëm. Gjithsej janë parashikuar 6 miliardë euro, 2 për grante dhe 4 në formë kredie. Çdo qeveri mund të përdor fondet e BE-s sipas dëshirës. Kur bëhet fjalë për masat e Bashkimit Evropian kundër Kosovës, sipas një zyrtari të lartë të Bashkimit Evropian, pritet që ato të tërhiqen përpara fillimit të akordimit të fondeve, me kusht që Kosova të bëjë atë që është e nevojshme për normalizimin e marrëdhënieve. Mirë.